Vazhdojmë tash pjesën e dytë kësaj detyrës. E gjatëm pikat ku jemi të kërku vlerat ekstreme, pra pikën M1 me koordinatat 1 dhe 2 dhe pikën M2 me koordinatat 3 edhe 6. Gjithashtu kemi gjetë edhe derivatet e dyta, eri që ke 6x plus 12, esi minus 12 edhe t-ja 6. Tasht, në pikën, për pikën x barazime 1, y barazime 2, e gjojmë r herë t minus s katrur, a është ma e bonë ose barabart me 0. Për pikën x e një, do më honë e gjojmë, e kemë eri, është e barabart me 6 herë 1 plus 12, është 18, edhe kemë 18 herë 6, minus 12 në katrur, i shumëzojmë, 48, 8 e 4 në, 108 minus 144, nuk na vjen llogaria, ky shifër që ky është numër është më i vogël se 0, nuk plotësohet kushti, pra pika M1 me koordinatat 1 edhe 2 nuk është vlerë ekstreme. E morëm tash pikën 2, pikën M2, që i ka koordinatat 3 edhe 6, x-in 3, y-in 6, tash e kemë eri, është e barabart me 6, herë 3 plus 12, e kemë 18 plus 12 është barazime 30, pra kemë r herë t minus s në katror, a është ma e malë se barabart, neve nuk na vynë vlera, na vynë vetëm a plëcot kë kusht as plëcot, pra e kemë 30 herë 6 minus minus 12 në katror, a është ma e malë se 0, 30 herë 6 është 110 minus 144, pra 110 që është më e madhe se 144 është 36. Edhe pra pika M2 është vlerë ekstreme, tash është vlerë ekstreme minimale, është vlerë ekstreme maksimale, më varet për erit. Në që se eri është më e madhe se 0, që është 30, a kem vlerë minimale, për ndryshe në që se kështë qenë eri vlerë më e vogël se 0, kishte vlerë maksimale dhe me këtë përfundon caktimi i të llogaritën vlerat ke detyra llogaritë vlerat ekstreme për funksionin z x në drejtën plus 6x katrur plus 3x 3y katrur minus 12 xy plus 9. Pra, kjo ka një vlerë ekstreme edhe atë minimale në pikën M2 që ka koordinatat x në 3 edhe y në 6. Ju falem dhe për vëmë dhe më shifëm në video tjera në skarime tjera.